sot për ju do bëj një byrek me kuleq. Këtë byrek me thënë të drejtën do ta bëj për arsye se jam dhe pak pa qejf nga hernia diskale dhe po të më shofi dhe doktoresha ime që isha për vizit do thonë të jap prap kjo me aklajn. Dhe unë nuk hej dorë nga këto sa do që smuren, po prap më duket si kur bëj fizioterapi. Po hy drejte në temë tash. Këtu kam marrë 700 gram gjizë, gjizën duhet jetë pak e mirë, jo me shumë kokriza. Kur bëhet shqeto vetëm me gjizë, atëherë let jetë me kokriza. Shumë e thatë që në kohën e mberi që ishte gjiza me kokriza, shtrohe vetëm për byreqe. Kjo është tjetër mënyrë, e bëm më të butë edhe më të mirë byrekun. 700 gram qit gjizës i hedhe dhe 2 filxhan kafje me qumësht të ftohtë që ndodhet në shtëpi, jo kos, po qumësht. Gjithmonë gjiza pranon ëmbëlsin, qumëshi vjen i ëmbël, prandaj përdoret me qumësht, se gjiza kishte edhe pak kryp, edhe sikur mos ketë kryp, lezetin e ka me qumëshin, jo me kosin. I bashkoj këto të gjitha, nuk do t'i hudha si pi kryp, se për mu kishte kryp, gjiza pak, dhe nuk do t'a bëj zëher. Sa e përziqit me këtë, nuk duhet një masë e hollë, po duhet një masë që jetë e butë, ja në këtë mënyrë, mos jetë shumë e hollë, që të zbusi dhe petën, t'a lagi shumë. Ja, kjo ishte. Tashi do t'i hudhe dhe 3 lugë nga ky t'lyni. Këtu ka marrë një pakot lynë, 100 gramshe si që janë këtu, edhe 150 gram vaj rafinum, gjelle, jo me vaj ullini. Ajo është dëshira juaj, nuk shumë më pëlqen, kur përdor gjalpin, përdor edhe i qik atë, se jep ngjyrë më të bukur byrekut kur piqet. Ja. 3 lugë gjithsej në 700 gram që kam gjizë. Edhe i rraf dhe i kokurvejës. Kokurvejës po i hudh. Është pak vezë e modhe, po t'jenë vogla do t'i hudh një 2 copë. E përzi pak. Nuk e du me shumë, se nuk është me djati pranon më shumë vezën, kurse gjiza në këtë mënyrë nuk pranon shumë, sa të lidhet vetë, se gjithmonë veza do mas lidhse. Si që është gjiza tashi në këtë, bëhet ja u bë një mas homogene, e lidhi të gjithë në këtë mënyrë. Tashi hudhe dhe i tuf o majdanoz o erza, po mu gjithmonë tironësit kam përdor erzën ose kopere, edhe më kjo është shia që më pëlqen më shumë. Disa e bëjnë edhe me majdanoz, e përdorin shumë, po varet nga shia juaj, punë erze është, unë do përdor koperin. Një tuf ka marrë, e mesme, nuk është në një qik sa për lezet. Edhe e bë dhe më byrek më veror, se tashi këto byreket me gjizë, me djathë, me vezë, janë shumë qishme, në stinën e verës. Ja dhe brumi u pregatit, me thonë hargja e byrekut, kjo ishte dhe hargja. E përzi pak mirë, që të bëhet mas homogene. Ta mori gjithë vezën, ven më ven. Tashi do mere me pejtat. Tu kam pregatit kuleqët me 450 gram mill, farina, mill i zakonshëm, gruni, i kam hudh një verdh vezë mrena, se gjithmonë me kuleq duhet jetë brumi pak më i butë që pejtat bëhet më e shkrifët, pak voj, mrena brumit, kryp edhe ujë të vokët, gjithmonë kështu i bëj, me një verdh vezë. Edhe i kanë lënë këtu gjysmë ore, zakonisht sa i punoj brumin mirë 7-8 minuta, i bëj kuleq, i muloj me i leckë pak të butë, se duke qenë kulaçi pak i butë, vjen me njerë, hapet, për i herë nuk të muno fare. Edhe unë pranej po e bëj me kuleq, që edhe mos munoj se jam pak si paqet,
po për t'i mësua edhe anvisave të reja se sa kollaj bëhen këto me 4 kuleç, për ato që janë fillestare, unë do t'i bëj me 3, se të duket peta pak më e hollë. Ja, në këtë mënyrë, 3 copë. Tash i muloj prap, që të rrinë aty të buta, mos thahen. Ja, kështu. Sa punojnë këto të treja. Fillim tu ka morë një pako 27, edhe i bëj kështu. Me 27, një ka një. E hap sa i plom dore. Vazhdoj me tjetrën. Unë i fus kështu e kam adet, i fus mrena. Lyhet më mirë edhe i shko ven më ven. Kulaçi. Ja. Ka në gjo me i qënis. Të bëhen vetë mira, po të dish t'i punosh. Tash i këto marrë dhe i ly me t'lyn. Me t'lynin e përzi me vaj. Kush det i bë vetëm me t'lyn, po tash unë jam qik me probleme dhe do t'a haj vetë, po gatuj për familje. Nuk na bë mirë t'lyni. Ja, të treja i ly nga i qik, edhe këtë të mesit, i bje me ly edhe poshtë edhe sipër. Jo dhe shumë se derdhet anash edhe vështirëson tolljen e petës. Kështu, ja. Kjo që e gjitha, i shtypi qik me molzat e gishtave, që të mos hapet ynyra, e kthej dhe këtu, e gatis po që e një petë pak më e vogël, nuk ka rëndësi. Se ne shpia do t'a ham, do t'a ha princi, njafto që të bëhet e mirë. Tash i hudhe dhe pak një seshte. Jo dhe shumë, se një seshte ja ngurëtson pastaj petën. Edhe filloj e toll, tollet me njerë, se është brumi trash. I thonë 3 kuleç mrena. Fillimi pak është i vështirë, sa të zbutet edhe akoma më shumë brumi, pastaj ecën dora, fluturon. Fillim ka pak vështirësi, 2 petat e para. Po deshe të shifni se si zehet brumi, keni kapitu i të mija të plot byreqeve, mbi 20 e ca byreqe që i kam në video, në YouTube. Mund t'i merrni dhe t'i shikoni me kujdes dhe për fillestarë, se nuk du që t'ju hap minutave dhe anvisave të tjera që e din pjesën e pekve. Andaj dhe shkurtoj pak kohën. Se sa e hollu po edhe lullet e mbulesës tavolinës duken. Se kisha zonë kuleçët pak të vegjël, më pëlqen pak peta e hollë. Tash i marrë dhe e shtroj drejte në tepsi, si që është kështu e lagët. Ja ku e kam dhe tepsin. E lyhin fillim me ynyrë. E kam deformu pak vetë se s'ma nxehet dera e sobës.
Kjo soba e re është pak më e vogël se soba që kisha. Tashi, marrë dhe i vej. E lydhe këtë pak me ynyrë. Dhe çdo pet do pak ynyrë. E lyva pak me ynyrë, tashi do t'i hedh gjizën që kam pregatit. Jo plot, po vene se do bëhet çdo pet do këtë shtërimin e gjizës për të gjitha petët. Andaj dhe nuk i vej shumë, të ketë me tepric. Duke e tërheq lugën që të marri sa më pak gjizë. Në këtë mënyrë. E qik anët, se anët janë i qik problematike, se bohen të forta, thahen. Dhe kur s'kan dhe mushi e mrejnë, qatë hash brumë kotët. Vazhdoj me tjetrën, tashi. Tani po hudh peton e funit, marroj dhe byreku, thash që bëhet shpejt. Ta mësojnë dhe ambisat gocat e reja, është një byrek shumë i thjesht, e mbush me gjithë shka, po në verë këto gjizat e copat e djathit proferohen, janë gati me vere më shumë. S'ka gjë se është dhe me gjizë. Unë menoj dhe për njerëzit që janë në vështirësi, sidomos edhe kjo pandemia i ka rënu gjithë njerëzit në përgjithësi. S'ke pse të bëjmë saltanete për të hëngër, një lloj është byrek për byrek. Dhe unë i ra shkurt dhe bëhet shumë i mirë në këtë mënyrë dhe shumë i kollajshëm. Tash e lydhe këtë pak me t'lyn, anët, që do t'i kthej. Se byrek me kuleç është. Dhe të mënyrë do pak se i thon 3-5 bashk. Nuk lej shumë ansore gjithmonë i pres, edhe i hudh mrejna si harna, tek harxha, edhe plotësohet mesi që të dali byreku me sipërfaqe gjithanesoj, jo ty si grop mrena. Prandaj e përdor dhe atë mënyrë e lej. Dhe ana që del më gjithmonë më e fort, unë e fus mrena në byrek dhe byreku del gjithanej njësoj dhe i mrekullueshëm me shumë pak anë. Ja, në këtë mënyrë. I shtyp pak me mozat e gishtave. Të bashkohen pet me pet që mos dali harxha. E shtyp moza gishtit edhe nuk e lejon harxhën të dali mbi pet. Tani mor dhe i hudh prap ynyrë. Kaq ishte për fundimi. Tani e fus në furr. Do ta bëj një herë 10 minuta me 200 gradë, pastaj do e vazhdoj me 180 gradë për 50-60 minuta, rreth një orë me zjarr të mesëm. Që t'i hyjë edhe petës vend më vend të piqet edhe nga mrena. Tani byreku poq nga një anë, edhe kthej, kështu i kam zakon, i kthej nga ana tjetër, që do pa kujdes. Tani e lej dhe një 10 minuta nga që anë, të
piqet dhe këne, ju hudhe dhe pak ynyrë këtu. Sa e ly pak, kështu faqe. Kaq, s'ka nevoj më shumë. Ta një fus prap, një 10 minuta, ta të mori faqe dhe këne. Ja dhe bureku, është pjek, është tamam ashtu si që duhet, i but, dhe është nda pet më pet, sa do u futën nga treshe, tash që u bon tamam. Është një byrek i mrekullueshëm. Unë e kam kuqorem pak, më pëlqen pak i kuqorem, kur është me kuleç, që të piqen mirë kuleçet në brendësi, që të marrin atë aromën e mirë, mos vjera brum, pra ne edhe i kam dhënë një faqe akoma më shumë, avash, për 55 minuta e kam pjek.